Shkozeti, një lagje e Durrësit e cila lindi si zonë industriale në vitet 70-80 të shekullit kaluar, sot është një prej lagjeve më problematike të qytetit. Në këtë pjesë të Durrësit jetojnë afro 20,000 banor. Mungesa e gjelbrimit dhe lulishteve këtu është ndërruar në një problem të mpret, I cili sidomos në muajt e nxehtë të verës, del gjithnjë në dukje pasi qytetarët nuk kanë se si të mbrohen nga dielli përvalues. Në Shkozet, veç trafik ndarës ku janë mbjell ullinj, nuk mund të gjesh asnjë metër katror lulishte. Apo stola publik për të ulur nën hijen e pendhe. Veç kësaj, ajri është I ndotur dhe me sasi tepër të lartë pluhuri. Pasoi kjo e lëvizjeve të shumta të autoveturave dhe kamionëve. Sikur të mos mjaftonin këto për fat të keq këtu në Shkozet, plerave u vihet edhe flaka, duke emetuar kështu në ajër një nivel alarmant të dioksidit karbonit dhe të gazrave të tjerë të dëmshëm për shëndetin. Kjo situatë në cilën qytetarët përballen me një cilësi të ulët jetese vijon prej vitesh, duke bërë kështu Shkozetin një prej lagjeve më të harruara të Durrësit.